Besoj që ishte një emocion shumë i veçantë. Them drejtën se kisha prit, por gjithsesi kështu është futbolli. Unë jam krenar, kluj futbol deri në moshën 35 vjeçare. Gjej një falënderim të veçantë për presidentin Agim Demrozi, sepse ka besuar gjithmonë te unë dhe jam falendërues ndaj tij. Ai është një person që jo vetëm bosi ekipit tonë, por është një person me zemër të mirë. Edhe për këtë e vlerësoj shumë. Sot ishte nesha fundit në Shkodër, por unë duhet mbyllim në Prokozhin, kam edhe një nesh në Prokozhin, deri në atë që është finalja. Por gjithsesi jam shumë emocionuar edhe çdo kush e kupton momentin tim që jam tash. Po mbas futbollit, unë do marr një post shumë të rëndësishëm te ekipi Ignatius. Nuk më pëlqen tash vjedhi drejtori teknik, por një pjesë e gjanave teknike të skuadrës, do mundohem që të jap maksimumin ashtu siç kam thënë në fushë. Por e di që doni më pyet për këtë situatë, por do përgjigjem për ju për postin e ri mas finales. Të vina një karriere gjatë në futbolin, pa dyshim në me suksese, por edhe me dështimit. Gjërat më të bukura të shtupinës në Covid. Besoj që unë kam momente shumë të mira në futbol. Falenderoj Zotin sepse kam shumë momente, shumë pak momente të qija, gjanat e mija kanë shumë pozitive, por gjithsesi e vlerësojnë njerëzit tjerë karrierën tëmë, unë nuk mundu me vlerësu vetin. Në Rogozhin, i jam bituar në smiri familjarisht dhe femijë të u e poluin futbol, me sa keni informacion me ekipet e Rogozhinës, të moshave. Po, kam djallin e mënë në Stërvitje, kam me Akademinë e Ignatius, me moshat e vogla, por gjithsesi, koha dhe të tregoj se adin me lujtë futbol e. Pina, qëra ka qënë vlasnije për ju? Po, për me folë për vlasnijin është shumë e fështirë për mu, sepse vlasnija është familja jeme. Unë qofë se nuk du vlasnin, nuk du asë kërken tjetër. Një rishtimi mund shumë në Shkodër për të vijuar karierën të shmeo dhe në sejnë e trajnit? Ja, besaj që për momentin ja, sepse kam marrë një dhe të tretë e Ignatia edhe e vlerësaj këtë post, me zi për presi të filloj punën, por në fundit është eksperiencë rejë për mu dhe da kemë shumë të vështirë, po me gjithë se unë duhe marrë shumë me qefë edhe do jemë korrekt ashtu si kam qenë fushë. Bjeton e Ignatia në superiore? Po, besoj që duhet me mjetu, unë kam besim këtë datë jemë, sepse janë me karakter të mirë, por atë nesh që duhet me lanë maksimumin, duhet me verpu atë shumë sa në shpi duhet me shku me taksi, jo me kanë të veda. Faleminderit.